Ora Beslidhja do të jetë ndeshja finale e play-offit në basketbol për meshkuj. Aty nga do të dalë dhe fituesi i kampionatit kombëtar të basketbolit për këtë vit. Djemët e Detit, 4 herë kampion të Shqipërisë, 5 herë fitues i Kupës së Shqipërisë, 4 herë fitues të Superkupës së Shqipërisë dhe një herë nën kampion të Ligës Unike, ja dolën edhe për këtë sezon të shkojnë në finalen e madhe. Mbrëmjen e së diellës në Pallatin e Sportit Ramazan Jala në Durrës, Teuta fitoi 79-70 gjysmëfinalen e 5 dhe të fundit kundër Pllasnis, e cila e çoi në 3-2 serinë e ndeshjeve të fituara, duke marrë kështu biletën e merituar për në finale me Beslidhjen, me Lezhianët që eliminuan Tiranën. Në Durrës, çereku i parë i ndeshjes ishte për vendasit 24-20, teksa ai i dytë përfundoi 12-14 për Vllaznin, me Teutën që e mbylli në avantazh të 2 pikëve pjesën e parë. Në çerekun e tretë, Teuta fitoi 21-19 dhe ata të fundit 22-17, me rezultatin final 79-70. Ndeshja ishte një spektakël i vërtet nën emocionet e tifozërisë djemve të Detit që kishin mbushur sallën plot. Fitoria e gjysmëfinaleve është përshëndetur në rrjetet sociale dhe djemët e Detit kanë nisur të marrin urimet e para për t'ia dalë mbarë në finalen e madhe.